Që dhe sa pëngoj mimuzën të i full në OTV, edhe ma boni një farloj sfide publike që në momentin kur thët Slavko që ka taku 5 herë Adriqicin, kjo po pretendon që në ndërko, kjo i ka thonë që se ka taku, po unë ja kom hekse të pjesë. Që për hirë transparencës, po shkujmë të inqizimi, edhe këqyrë në aty minutajën, qysh rrjedh minutaja, edhe qysh mimuza, veç kalon në temën tjetër. Pra janë dikun 32 minuta inqizim. Kajt kam i bëtu, po unë jam ka i bëtoj si mas qysh kërkon Facebooku. Sepse Facebooku këqyrën ma shumë kërë janë videot ma shkurta. Unë nuk më i me qitë 3 orë për një së djegën, edhe bëtoj na mi monetizu ka pak për hirtë vërtetës. Okej. Okay. Tema për cilën Slavko Simić i thët mimuzës je taku 5 herë me Milonin, fillon dikun këtu te sekunda 27:12. Hajde. Sot u merri dhe kažem mimuzën në këtë në pa. Ozme ti kažem, që ne do bi tebi što mi odavno, ne do bi premijeru svima redom čoveč. Znači, da sam to rekao. Drugo, ono pre što sam ti rekao, ti se pet puta čuva sa Milonom. Ti vičeš pre ima ovaj, od američke administracije sankcije. Zamisli, neko da je bio tako kao što ti misliš da nismo mi bili znači, stvarno partnerski nastrojeni, neko da je snimio taj razgovor pa da neko pusti, da neko pusti u medije, znači ne bi tebi opet ti kaže samo slomio glavu, nego cijelo ovaj fed dosu. Znači to, da se ne bavimo prvo sa tim stvarima i kad ti, kažem, ima nešto da se dogovorimo, bilo tako. Evo ti za Ustavni sud, što smo se onda dogovarali, vama je propao Ustavni sud. Sad da mi zaratimo ovdje, znači međusobno politički, kad ti dođe Ustavni sud, znači ja se samo čujem s Milovom, dogovorimo se, samo potvrdimo i mi ćemo to da vam glasamo. Bez obzira kakav odnos bude bio. Zato što smo se tad dogovorili, vi nama da ste ovo, mi vama ovo, vama je propala na priča, sad kad se ponovim, mi ćemo, znači za to ja samo možda me zoveš da kažeš da sve u redu, da ti kažem sve u redu. Znači, tako funkcionišemo. A šta ćemo za zakon ovaj dan? A tebi su samo zakoni... Ne bre, pa da samo utra. Pa vidjet ću, ja ti kažem, vidjet ću mi utra po sredu. Ne, mogu da ti kažem, znači čuću se sa Milanom, dogovorit ćemo se i ovaj, da ne zaboravim, pošto mi je rekao da se, verovatno, ne bi ti čula sa njim i nešto da ti prenese poruku. Pra e pot Kenja 2 minuta, e pot edhe që shkoj kërë rjela bisedës, kalun deri të tema gjykatës kushtetuse, edhe pastaj kalun deri të mesajë Milan Radojqicit për Mimuza Kusarin. E pat trakën që shhecke, në asë një moment nuk e kom prejk, asë me shpejtu, asë me nga dalsu, ke krejt kjo, pra pse i kom qitë sëpa cupa, është konë për shkak se këqyrët ma shumë, edhe kom dosh që njerës mu fokusu në temat caktume, mas me bo aty, në më mishmash, herë një tem, në asë një moment, në asë njënë për temave, nuk kom hek senën mi dis edhe mi a eliminu në i fjallë Mimuzës. Kjo kësë sërim për debatet e sëtshme në esër temën tjetër.